Ja, ku jemi rikthyer tani për të vazhduar bisedën tonë për atë çfarë dhe ju lajmëruam pak më herët, sepse për herë të parë në Shqipëri dhe në Ballkan do të nisë një program i ri për të patur interpret të gjuhës së shenjave të diplomuar, një hap drejtarësimi cilësor dhe gjithëpërfshirës. Pra do të shtohen dhe do të ndihmohen me infrastrukturë pikërisht këta interpret të cilët duhet thënë janë të pakët në Shqipëri. Kështu që ne do të kemi sot zonjën Drita Rira, zëvendës dekane të Fakultetit të Gjuhëve tuaja, e cila është me ne në këtë lidhje të drejtë përdrejtë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ndërko kemi edhe këtu me ne në studio, kemi dhe Florian Rojbën, drejtor ekzekutiv i Shoqatës Kombëtare Shqiptare të njerëzve që nuk të qojnë, por aty është dhe Nikoleta Spajiu, interprete e gjuhës së shenjave. Mirëmëngjes. Kështu jemi shumë të lumtur që ju kemi të gjithëve sot edhe për këtë mërisin e përpiqemi her pas here të japim zë dhe hapësirë të gjitha këtyre problematikave, kështu që jemi sy e vesh tani për të parë Drita se çfarë janë këto tre laboratorë të rinë dhe si do t'i vinë në ndihmë personave që kanë këtë lloj kufizimi? Atëherë, përshëndetje, shumë faleminderit që na keni ftuar që të jemi pjesë e rubrikës tuaj në këtë emision, kaq të ndjekur. Në radhë të parë, laboratorët do të jenë në funksion të një programi të ri, i cili, ashtu si kundër e thate dhe ju në intron tuaj, vjen për herë të parë në Shqipëri dhe kryesisht në rajonin Shqipfolës. Është një program i cili do të jetë në funksion të përgatitjes interpretëve të gjuhës së shenjave, të cilët më pas do të jenë ata që do të trajnojnë personat që kanë vështirësi dëgjimi ose që nuk dëgjojnë fare. Përfaqësuesit e cilëve i kemi sot bashkë këtu. Ky është një program i cili është zhvilluar fal vizionit të profesoreshe Esmeralda Kromidhës, e cila është dekane e Fakultetit të Gjuhëve tuaja, dhe të gjithë kolegëve të cilët u angazhuan me projektet e tyre infrastrukturore, të cilat u miratuan më pas nga Ministria e Arsimit, përkatësisht nga Agjencia Kombëtare për Kërkim Shkencor dhe për Inovacion. Do të thoja që nuk jemi vonë, sepse ka shumë vende të zhvilluara, qofshin këto edhe vende të rajonit, të cilat ende në nivel universitar nuk kanë një program i cili t'i dedikohet interpretimit të gjuhës së shenjave. Përse Fakulteti i Gjuhëve tuaja? Sepse besoj e dini që Fakulteti i Gjuhëve tuaja, më saktë Dega e Gjuhës Ruse, ka qenë ajo që i ka dhënë jetë, që ka themeluar Universitetin e Tiranës në vitin 1957. Vitin e kaluar ne festuam dhe 65 vjetorin e Universitetit Tiranës. Kështu që nga pikpamja didaktike, nga pikpamja gjithashtu e metodologjisë e cila zbatohet në fushën e përkthimit dhe interpretimit, e cila tani më zhvendoset në një gjuhë të re, e cila nuk është njohur vetëm nga Shqipëria, por është njohur nga kuadri evropian i referencave për gjuhët, ku gjuha e shenjave konsakrohet si një gjuhë më vete, e cila ka dhe ajo nivellet e veta, ka dhe ajo gjuhë folësit e vetë, të cilët kulturalisht konsiderohen si persona me tre kultura. Pra kanë kulturën e gjuhës të vendit të cilit ata i përkasin, kanë kulturën e gjuhës dhe të kulturës të bashkësisë në të cilën ata jetojnë, dhe nga ana tjetër kanë dhe një kulturë dhe një gjuhë ndërkombëtare me anë të cilës interpretojnë në një gjuhë shenje e cila më pas kthehet në ndërkombëtare. Shumë mirë, pra këto janë pak a shumë arsyet që përse ishte nevojshme dhe përse në Fakultetin e Gjuhëve tuaja, siç na e shpjegoi dhe zëvendës dekane. Por